Portreti e aktores e njohur korçare, Violeta Manushi, e cila ka lënë gjurmë në kinematografinë shqiptare, tashmë ka marrë formë nëpërmjet një shtatoreje të vendosur në qendër të fshatit Tushemisht në Pogradec. Shtatorja e personazhit të njohur të teto Ollgës të filmit Zonja nga qyteti u vendos në fshatin piktores të Tushemishtit në kuadër të 6 vjetorit të ndarjes nga jeta të aktores e njohur Violeta Manushi. Skulptorët Vasillaq Kolevica dhe Sadik Spahia, të cilët i dhanë jetë këtij portreti, tregojnë eksperiencën e tyre në krijimin e kësaj shtatorie. Vështirësitë ishin shumë të mëdha, se këtu bëhej fjalë për teta Ollgën. Violeta Manushi ishte spikatur, është artiste e madhe, ka shumë role, por këtu ne duhet të përgjithsonim rolin e teta Ollgën. Një vit, rreth një vit kemi punuar me bocetet, me derdhin derisa arriti në bronzi. Mënyrën se si njerëzit e vëzhgojnë teta Ollgën, se si artistat e vëzhgojnë teta Ollgën, kjo na ndihmon shumë ne që ne të arrijmë të gjejmë një moment i cili është më përfaqësues. Në ceremoninë e inaugurimit të shtatorës morën pjesë edhe shumë emra të njohur të artit dhe kinematografisë shqiptare, siç ishin Yll Kamujo, Raimonda Bulku e tjerë, por edhe figura të njohura të politikës, si kreu i LSI-së Ilir Meta, i cili ka përshëndetur këtë vepër arti. Përmendorja e aktores së madhe dhe të jashtëzakonshme Violeta Manushi është një vlerë e shtuar për komunitetin tuaj. Dhe jam i bindur që do të sjell shumë tepër vizitor dhe do të bëhet një nxitje e vazhdueshme. Dhe fakti që Violeta Manushi mbetet një figurë akoma ende shumë e dashur për publikun tregon që fuqia e një artisti të madh i ka përsen vitet, ka përsen kohën. Do t'i mungoj skenës. Isha e vendosur shumë afër me një aktore të madhe, të famshme. Unë isha vetëm një gjimnaziste, 17 vjeç. Megjithatë ajo bashkë ka ngjitje me Violetën që më mori për dorë dhe tha ti e çupa ime. Bashkëpunimi në film që i mrekullueshëm. Ndërsa ideatori i kësaj shtatorëje, kreu i komunës Buçimas, Roshi Tullozhina, thotë se personazhi Ollgës ishte një karakter që i dha emër fshatit të Tushemishtit në Pogradec.